Çmimin 100.000 euro të Butrint Imerit e kanë fitu Leoni me Lauritën, ju kërkoj ndjesë për zonin se jem smut. Um, kanë bo thirrje mas shumti, janë mundu mas shumti, kanë jep mund mas shumti uh, për me arri te ky moment. Jeta atyne ka me ndryshu për të mirë dhe shpresoj që kanë me ditë me shfrytzu të hollat e me pas një jetë të suksesshme, 100.000 euro nuk janë pak, uh, provoni me ngjede 100.000 është një sa lodhni e jo se mi marrë 100.000 të lap, jeta është perfekte pastaj nëse din me shfrytzu se din mund edhe me harxhu për patjetër. Uh, bravo, urime gëzuar, i hongshi me të shnosh, uh, shpresoj që për një me keni me ditë vlerën e tyne edhe me shfrytzu shumë suksese nga këtu e tutje.